ka nos interesat shqiptare, përbuz gjysmën e kompit tonë në Kosovën, procesi Berlinit është dishka tjetër. Por problemi është që ata që duan të drejtojnë këtë proces, janë ata buhë në buhë kratë, të cilët nga kanë daluar të më familjen tonë europiane për shumë vite. Pra qëndrimi bëhes, i bërokratve të saj, ndryshon në mënyrë skajore nga qëndrimi Amerikanë, të cilët nga futën NATO, edhepse në thuaj se nuk ishim as një Dakor, por në këtë ndarje që ju po bëni, qëndrimi Europian, qëndrimi Amerikan, po qëndrimi i partiz demokratike dhe i partiz së liris, ku qëndron këtu, përsa i përket intervinit Europian është të Shqipëris? Përmes kësaj proteste po flasim. Ka parti Europiane dhe pro-amerikane janë ato të opozitës, nuk ka rëci me emra. E thasht dhe njerë, partia e socialiste që ka ndruar vetëm e emrin mund të shqitet si pro-amerikane, për nuk është. është fakt.